Edhe më kam bërë si për syrin nga të rojë dokumentat, dosjen. Disa erë në polici, disa erë ande, kjo është gjeja kangrena. Nëse mua për njeri për shumbull, aty duhet dhe është korupcioni gjallë për shumbull. Nuk ka aty njerët të qilter, në një që si qilter, ata e tërbojnë. Aty një lame. Unë në kontime, kur kam qenë qëndërin, kur kam takuar disa antarë të brëzë politike, për probleme vetjake, për padrejtësira. Sot së takon do të një maskara, një palaco, ndërën se qënë sekserin e këto, do ka një me leon atje. Falë një sekretare të një deputete që gjeta gabimet më që bënë Aluizum, ta Gjulametës, një sekretare se o bëtë sopë, më gjeti gabimin vajtë atje, pa pikë turpi vjetin dosjen. Pa, që më të vjetë dosjen e të nga të rojë, si kur të meni këmishë. Me majnë këmishë, në merë dosjen tjetëri. Presë të që gjurë zotit që këj parlament njofë ka njërë sa deputete me që vinë nga stresat e mira, shumë, Belinda Balluku. Kam patur shok tjatën e saj, në sport, 50 vetë shok. Ministra e drejtësisë, me vjerën, kam pru 10 me vjerën e saj. E shumë të tjera. Kam shpresë të shi, që jo në binder. Së unë jam i vetëm i shqiptarë që kam marrë pjesë në disa kampionate botërore dhe evropiane. Ka jo më fëtërago. U vrazë e majdari, dikush o divale, unë dhe hoqa grushta në Roma atje për flamurin shqiptarë, se da në barë Shqipëria, janë tërë dokumentuara. Po ku? Ti vesh arta ati, la me saj do i thes me lek. Ti vesh një tjetër ati një balshofës e që ka ati kaluizmi, i thasë re, a jeti fos sporti më bla. I kam dhe në kombit, i kërta që ka punë në tante dhe. Ska ti fos sporti, du ka ti fos. Dhe më dhe dërmish parat. Them që këtë radhë me që njofë një grupë parlamentarësh, grupë parlamentarë, Shqipëria do e ci për para. Isha unë për legalizimin, ka i duha unë. Po pra legalizimin, unë pretendoj në këtë mosh që të shonjë një medalje kampion botë ose Evropën në Shqipëri. Se jam atletin ndërkontar, ka i më këtë rako. E kam unë sportin 157, që kalama, edhe vazhdoj sport e koma. Edhe këta palaco që janë në përzyra, isha la i heqe dira ma të shi, se i dushin sa për vota. Se të mbajnë ata zegarat, ata njëllosin, ate. Vete Ilir Meta dekoron një njeri që s'ka qenë asë njerë sportist, asë një orë sportist, asë një orë. Unë mora për mëshirë, më tha njerë për nërgoni, mere njeri asë këte. Dhe vete Ilir Meta jep dekorat atje. Në kohë që unë, kam 60 sa vjetë sport. S'me e pas që pare, pas do punë këtë. Mërë bëshë, pandaj them unë që këtë radhë, inshallah, ju vjen fundi këture rokmave që marim popin më qafë.